Ju tashmë e dini që askush nga ne, përfaqësuesit e qeverisë apo të majorancës, nuk I ka lejuar vetes komentimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, edhe në rastet kur ato janë përtej parashikimeve tona. Gjithsesi, Byroja Kombëtare e Hetimit është një institucion që do të ngrihet. Ne presim zbardhjen e vendimit të gjykatës kushtetuese, reflektimin e sugjerimeve të bëra nga gjykata kushtetuese dhe marrjen e masave në qoftë nëpërmjet amendimit të ligjit, qoftë nëpërmjet akteve në ligjore për të arritur plotësimin e standardeve kushtetuese dhe ligjore sipas parashikimeve që ka bërë ose do zbardh vendimi I gjykatës kushtetuese. Byroja Kombëtare e Hetimit është një institucion mjaft I rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit dhe veçanërisht korrupsionit elitar dhe krimit të organizuar dhe pasurive të pajustifikuara. Jemi shumë të vendosur të çojmë përpara përpjekjet tona për të ngritur një institucion efektiv me hetime të plota lidhur me çështjet që përmenda më sipër dhe që janë objekt I Byrosë Kombëtare të Hetimit. Jemi në një angazhim intensiv, siç është bërë tashmë e ditur, me Byronë Federale të Hetimit për ngritjen dhe konsolidimin e çdo hapi ose procedure për Byronë Kombëtare të Hetimit, nga struktura, organizimi, rekrutimi dhe kriteret e rekrutimit deri tek funksionimi dhe veprimtaria hetimore e Byrosë Kombëtare të Hetimit. Ky është një partneritet që garanton mbi të gjitha standardet më të larta në funksionimin e byros, por dhe në efektivitetin e hetimeve. Në qëllimin tonë përbashkët besoj për shëmbjen e murit të pandëshkueshmërisë, veçanërisht lidhur me vepra penale të tilla siç është korrupsioni, veçanërisht korrupsioni në nivele të larta dhe veprat penale të lidhura me të, krimi I organizuar dhe kështu me radhë.